6-8 nga Laçi dhe kruja janë fiksuar nga një kamera sigurie vetëm pak momente pas vrasjes së marangozit nga Saranda, Edmond Mehmeti. Pamje tregojnë qartë si 5 persona që largohen me vrap në këmbë dhe një tjetër me makinë që nxiton të dalë në fillim të rrugës. Policia beson se personat në fjalë janë autorët e krimit të rënd. 3 prej tyre janë vënë në pranga, ndërsa 3 të tjerë janë shpallur në kërkim. Autorët janë identifikuar si Ledi Hysa 25 vjeç, Ajman Zyba 21 vjeç, të dy nga Laçi, Ylli Reçi 23 vjeç, Gani Hysa 41 vjeç, Elion Hysa 31 vjeç dhe Kevi Hysa 23 vjeç nga Kruja. Shtetasit në fjalë tashmë të akuzuar për vrasjen ndodheshin me pushimin në Eksamil, ku edhe ka nisur sherri që çoi në vrasjen brutale të 32 vjeçarit nga Saranda. Pamjet e kamerave së sigurisë, ku shfaqen në ikje e sipër 6 personat e dyshuar, ka qenë piknisja e hetimit të policisë, që ka çuar më pas në zbulimin e plotë të autorëve. Sipas policisë, personat e ndaluar dhe të shpallur në kërkim kanë rrahur fillimisht 32 vjeçarin Edmond Mehmeti e më pas e kanë vrarë në makinën e tij. Ngjarja ka nisur pas një sherri banal të ndodhur mes viktimës dhe dy autorëve, Gani dhe Kevi Hysa, Xhaxhaj Nip, në ambientet e një prej lokaleve të Sarandës në Nënt Korrik. Ky konflikt i lindur është ende i paqartë, por sipas burimeve mësohet se viktima pretendohet se ka ngacmuar motrën e një prej autorëve të ngjarjes. Një ditë më pas, Xhaxhaj e Nipi ka njoftuar shokët e tyre për konfliktin dhe mbrëmjen e 10 Korrikut ata kanë kërkuar marangozin në Sarandë e i kanë zënë prit në vendin e quajtur Bukovile. 6 autorët kanë rrethuar mjetin e sa po shfaq preja e tyre 32 vjeçari sarandiot, kanë thyer xhamat e makinës me shkop bejsbolli e më pas njëri prej tyre ka qelluar për vdekje në drejtim të Edmond Mehmetit. Policia ka vënë në pranga Ledi Hysa, Ajman Zyba nga Laçi dhe Ylli Reçi nga Gjormi i Krujës, ndërsa në kërkim janë shpallur Gani Hysa, Elion Hysa dhe Kevi Hysa, banues në Gjorm të Krujës.